Katrina Holt zgjohet çdo mëngjes në ora 6:30, i bën gati rrobat bashkëshortit të saj dhe i bën gati mëngjesin së bashku me drekën që do ta marrë me vete në punë. Më pas gruaja angleze kalon ditën duke pastruar, duke larë dhe hekurosur rroba për para se të nisë përgatitjen e darkës. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Një vit më parë dita e saj normale nuk ishte as pak kështu. Por Katrina vendosi që të linte punën stresuese të zyrës dhe t'i përkushtoi plotësisht bashkëshortit të saj, inxhinier. Ndihem sikur po jetoj siç kam dashur gjithmonë. Është jeta ime e ëndrave dhe kjo që i pëlqen edhe bashkëshortit tim. Por ka edhe shumë lodhje. Gjithsesi e dashuroj faktin që kujdesem për burrin tim dhe kjo gjë më bën të lumtur, tregon Katrina. Unë mendoj se një burr ka nevojë që të llastohet nga gruaja e tij, shton 30 vjeçaria.